Të nderuar shikues të TV Diellit. Në emisionin Bisedë në studio kemi ftuar një poet, shkrimtar, veprimtar dhe veprimtar emblematik i çështjes kombëtare, zotëriun Selman Dervishi. Mirë se erdhët në studion e TV Diellit. Mirë se u gjej, ju faleminderit për TV Dielli. Ju uroj sukses dhe ju falenderoj për punën tuaj kombëtare shqiptare. Jeni lindur në një fshat të njohur të Drenicës. Gradica, ashtu sikur edhe shumë fshatra tjera të Drenicës, ka një histori në vazhdimsi të qendresës dhe të luftës kundërpushtuese. Në shekullin 19 ka qenë i njohur për të mos shkuar më herët, ka qenë i njohur Tahir Gradica në luftën kundër Jashar Pashës të vitit 1837. Pastaj Mehmet Gradica, Lez Gradica më herët, pastaj Mehmet Gradica, Lez Gradica, dëshmori mjeku i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe shumë dëshmorë të tjerë. Si e ndin veten pjesëtari i fshatit Gradica, sikur jeni ju, për kaluarën, për tashmen e tarmen? Po fshati Gradica ka qenë i njohur. Gradica dhe Galica një kohë ka qenë si prisat prej këtij fshati. Dy fshatra afër Çeçavicës, rreth Çeçavicës. Gradica, se shtat ka pas veprimtar të mëdhej, qysh Lez Gradica ka marrë pjesë në lidhjen e Prizrenit sipas disa historianë e shënimeve. Madje Mehmet Gradica, madje edhe veprimtar tjerë, ndërkohë ka qenë migja im Jusuf Gradica, bashkë me Qaushin, Qaush Gradica. Qaushi madje ma vonë ka pas devijue, e ka pas ndims vëllavën e babgjyshit Jusuf Gradicën, si prisa. Vëllavi i babgjyshit ka vazhdu deri në luftën e dytë botërore, bashkë me Mehmet Gradicën. Ai ka qenë udhëheq i komunës, Mehmeti ka qenë me pushk, me komandant, dhe është munduar t'i ndihmoj deri në fund. Në fund ka ra viktim, jo viktim, por i kanë masakru në masakrat e Drenicës, luftën e Drenicës. Njëkohësisht edhe Mehmeti bashkë me Shabanin, komandanta, dhe të gjithë prisat e Drenicës. Prandaj kemi pas amanet prej parëve tonë që ta vazhdojmë rrugën revolucionare për shlirim dhe bashkim të rrugëtojve shqiptare. Dhe mirë po, me u që kënë, gjithmonë e kom një vetën pak zbrasti, nuk kemi mujtë me mëri atës që kemi pas për para. Është interesant, ne nuk kemi pas prej fshatit një presë, se vështirë është përsëritën njështë. Megjithatë ka pas Gradica, Prisa dhe bashkëfare Sllava. Fazliu ka qenë, sa tjerë. Ka qenë, mundësisht, kemi bënë diçka, kemi mërri me këtë familjen. Po në gjitha periudat e rezistencës Gradica, por dhe këtë pothuajse këtë fshatët e Drenicës kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm. Keni kryer shkollën fillore në Gradica, po? Po, shkollën fillore 4 vjeçare kom kryer në Gradicë. Nuk ka pas 8 vjeçare në atë kohë? Jo, nuk ka pas 8 vjeçare në atë kohë. Madje 8 vjeçare ne kemi kryer në fshatin Dobroshevc, Artan tasha që shpequjnë. Dhe aty, në moshën 12 vjeçare, 10 vjeçare, 12 vjeçare kom marrë kontakt me veprimtarin, poetin, heroin, mësuesin Fazli Qevcin. Ka punu në kohë në Dobroshevc? Ka punu vitin e fundit në Dobroshevc, para se me ra viktim e masakrues në Shërbëmdhejve, Udbës. Dhe aty kemi fillu punën me te, ai na ka nxit. Më kujtohet si sot, ai ka pas botu një libër, një virsh, kam dalë në Jetë e re, një 2 strofshë, por ka qenë se një mirë. Kam dalë veprore, kam medalë, me sy këllëtrije e bregoret me i shëndrit. Po, kam dalë veprore, kam dalë këngën ti me kurs, kam dalë deri në ribashkimin e trojeve mbar kombëtare shqiptare. Ai ka qenë si epitaf.
ka qenë shumë mirë nëse shumë mesazhe fort. Dhe më kujtohet si sot ajo është ditë hapta se punon për ka qenë në të grupet e para. Ka qenë pak më shumë i ekspozuar, ndaj zanzëve, ndaj rrethit të shokëve. Njëherë e ka pas gjerë gazetë Murit dhe disa punime të unë a i qiti, edhe të vetat, edhe atëherë ka qenë ndalun Flamuri, a i ka pasit Flamuri. Një i prekazit, se një pijoni, ka qenë bashkëpunëtori i ti, një kësisht bashkëpunëtori i basit, edhe disa grupeve, disa mësues të ligjë, kështu. E kur e kanë pa Flamurën, ata janë frigu. Njëri prej tyne, nuk për cek jamën, tha, hej, ku tash vjen udba, se... Ka pas frikë, ka pas frikë. Ma do e ka pas frikë dhe pas shyshme. Po, edhe thet, qa me bon? Ata, në orë mësimit a i del prej, ore kë një prej kazë që e mësusi, shkon të Vazlia, shkon njerë të drejtore, bisedon drejtori, i thet, Migja, i thet, shko thuj Vazlis, hiqe Flamurën, se tash do të formu komisionin për shkojmë. Kër derisa kanë formu komisionin me shku me pa, a e ka hiek, dhe kër ka thuj, pse, po vëlloj që duke, nejse, u kry, nuk ka pas probleme. Mirë po, kër theshin priti se erë kë, që po dënë me në prish vëllazem bashkimin, këta u të bashkët njerës e ligjë, të frija coka. Po është interesant, qysh fati im, si në zanë si ti është dancim, themi ladru, se unë, e disa tija, edhe bashkë, edhe djali Agjës tash që është në burg, doktor Luthi Dervishi, edhe kur më pasot dikosh që mund ka mëra fati me shku në Amerikë, derisa a i për idejt Amerikës të nullit, fajkonicës, me thatë frashit, u burgaste edhe vetëm se pe indjek rrugën e tyne, e qështu, unë më mëra fati tash me shku si veprimtar në Amerikë dhe me vepru prej atjetë. Pastaj pas kryerjes të djeqarës, keni vazhduar mësimet në shkollën e mesme teknike, apo? Ka qenë interesant, unë si nëzënë që shëmbullor kam qenë, unë ku pas dëshirë të regjistrohem normale. Se shkrujsha. Po, normale në të Po, Migja, për shkak se kishin mytë vllahun e babgjyshit dhe ishim familje ndjekur, se gjithë familjet që ishin në zonë, më qojnë në teknikë. Edhe shkollën e mesme, provimin pranus në teknikë në Prishtinë. Mirë, po prapë se prapë, tha nuk u tëj. Me që në Prishtinë, mu më qojnë në zanot, degen teknikë në elektra në Beliqë. Në Beliqë ka qenë atërë Ender Rankoviqë. Kumë Rankovicët. Po, ishte kohë dhe të gjallë. Krejt lëndë ishën sërbisht, vetëm 2 lëndë, vetëm lënda Shqipe se Shqip. Një farë profesori ka qenë në epke Shqip e u nervozu shumë me gjujt i shkumësin, se ishën përzim sërbe shqiptar. Tha, djema, unë nuk mundë me qenë si kur dikushi këtu. Tha, unë nuk gëtoj me ju spegu edhe ata shkrimtarët ma eminent që duhet. Pra ndaj jam i prekun. Edhe në atë shkollë ka qenë edhe profesor Ismail Dumushi, Qemal Hasani, Halil Dhahinja, e tjerë. Vesh ishtë interesant kanë qenë profesor djekun politikisht, me qëllimi këshin që për kompromitim. Unë jëmë dalu aty, se më duke më mësu mësimet për menësh, si kur dovën turqeshtjes më shumë, ose arabeshtjes më shumë i kuptu. Kemi pas më rri ndër matë mirë për onës shqiptare, kom qenë një shkëllqyshu, kom pas më një dhorat. E mi dhanë 2 libra, prej një kompletit, 3 libra mu e 2 libra një sërbet. Se unë edhe një sërbet dhe unë e në parë, ato libra qastë fort e u rejsha, gjuhën, e alash ati, thash, mëri krejt, kompletu se s'po po unë nuk u pëlqenjën, për të regaj. Edhe këtë vëtë, ashtu ka qenë. Bile në verën e pare ke mërzdo se teknikë të ri, ka qenë në të promovim dhe bikikaj, prej një gazete se shqimtarë. Pastaj keni punuar, apo keni vazhduar mësimet pas kryerjes së shkollës? Pas kryerjes shkollës mesme, aty, kombinanti murë një akcion, i nga zjedhëm në zonë sa të matë mirë, punëtorët matë mirë, sa të rejshëm si punëtor, i kam qenë specializim në Gjermani, në DDR, dhe për një vjetë e 68-69, gati 70 që atë, gati 2 vjetë, kemi qenë specializim atje kemi mëri
Sa vetë këni qenë specializim ti? Kemi qenë 3 grupe, në 3 grupe ka 170 vetë, por në grupën tonë ka qenë ja 5-60 vetë, pas e ndonë në 3 grupe. Na imi kanë dalu ndër më të mirët, na kanë pas ofru një ofertë, nëse doni me nejtë me vazhdu fakultetin, 5 vjetë mësë fakultetit rrinit i këtheni argjimit që i bojnë për ju, mi për shkak familjes, frikë që na do të mbesim atje, nuk në leju dhe s'kemi met atje. Kur keni filluar të merreni me shkrimi? Kur keni shkruar poezinë e para? Keni arrit të botoni në shkolla, po me ndonjë revistë si ka shkuar puna? Shkrimet e para e kom fillu prej vitit 5 në kontakt me Fazi Greqivcin. Kujtohet që sot, kër ka botua i vjershën e parë dhe e poma te, më do kësi njëri më rrimë prej qili, kështu njëri shajt, edhe ashtu. Po e ka qenë poet po e ka qenë edhe në fizionomi, kështu, shumë revolucionar, edhe shumë i tërheqën prej njerëzve. Ka qenë punante me klasë tolta, ishte i autorizum për grupe letrare edhe me klasë nolta për njëve. Dhe unë fillova me shkru në vjershën e parë, e kom shkru në Kull, në Bromje. E kisha shkru thjesht dishka fëmijët në ndimen, dhe të jau ledzu tines, shok klasës, e sela derën e klasës, edhe për jau ledzoj, ata po keshin gjithë. Hysen Fejze, shumë tash janë dek, ata edhe janë pak gjallë, po keshin me mu edhe unë me ta e ledzova. E mbrapa deres, na kish pas ndëgjuhe na për cilë, mësu si fasli. E për jep deres, më mëzohë ty ledzu, e unë aj e qelëm deren, hinë mrena, unë e ika e ulla edhe më shefa në bonk, atë vjeshe në vend të keqë. Edhe, bema, ma jep. E ja vash, tha, shumë mirë, tha për marë për kontrolloj e ta kthej. E mure e kontrolloj, kishë parë të botë do ndryshime. Naturisht, ka korrigjua, ka kontrolloj. Tha vazhdoj më shkru, edhe ka punu, po nuk ka punu grupe, po ka punu veç e veç, se individ. Ka pos taktiken, veç unë me ta, aj me një tjetër, kështu që asë nuk e di shumë kush po shkru nuk e di kja aty, po punaj keme ne, dhe qatë vjersh, mas përpurimit sa keme qunë në revistën Shëndeti për fëmijët tonë. E është botu vjersha parë në 1963, tani në 64, dhe në fund komponu qatë vetë me Fazlim, në pushime vjetore aji është. Po në verë vitit 1964 është arrestuar dhe është realizuar nuk deri. Kum pos rast, për herë të parë të regoj këte, kur kom qenë në Zanës edhe kom punu, kom pos rast me një kolegë, me një taksist. Kishë pas qenë taksist aj, e tha kom taku një farë polici, u të bashkë, bile ja të regoj kjo dhe jamën, po mëse pas të jamën pseudonim aj, mi shkoj i pitë në rrugë. Tha ma qiti dorën e qita, tha i pitë më të regon të krejtë që shë kam një të Fazlim. Edhe tha, a që ka qenë një fort aj, so ma marrë kemenja që e ku mytu që e këtha prap edhe më selke. Se kur prasë me një në burg, kur i kanë pas pytë Fazlim, shka të të bëjsh në burg. Tha, edhe mi lijet dorë, kom me dhëmë, ku më mënu me hongër, pa ja këthy që do të rome në këmëllon. Dere ku mytë, tha, drumë, dhe i kom bo copa, u qoj këtha, edhe më silke dure e kom lidhra. Ashtë ka qenë agresiv. Pastaj, në vitet 70, ku keni filluar, ku keni punuar, ku keni vazhduar aktivitetin me punë? Keni punuar në... Une, me njerë në basëmarimit të shkullës, thashtë se kemi qenë DDR, me le kom pas rastin me kalu murin e Berlinit. Se Berlini është ndonë në lindje edhe në përëndim. Fati i tyne ishte si kur fati i jonë, që në kanë dojtë Shqiprinë, fati i Gjermanë. Po, Gjermani është do se rezultati i lutës dytë botërore. Po, ata e kanë do, dhe i lëmësha ty qojtë njerëzit, se i kishin vllazën të anena. Shkojshëm blejshëm disa rollë, ka disa tesha të mira, po ka qenë ma kvalitet, se këtë në Gjermaninë e linjës kishte kur gjë, dhe aqë shumë e dojshin ata, sot ishin këtë për rrugën, në afrojshin neve veç me ja udhon një tesh, por na jo falshëm, se ishin shumë lirë ato, ja falshëm nga kishëm drejtë si të hujtë aty me kalu.
a jam ka pas lënë një përshtypje të jashtëzakonshme dhe e krahasojsha popullin shqiptar ndodh me barabar me ta. E prej atij kom fillu me shkru, edhe kur jam kthy, masrej kom vazhdu shkrimet. Më kanë botu nëpër gazeta Zeri, Pionieri, Shëndeti, atje në Shkup, kom bashkëpunu Gëzimi, Floka Vllazërimit edhe Fatusi. Këto kanë qenë gazetat që vazhdimisht kom publiku punimet e mia. Ke poezi dhe ato kanë publiku, i kanë... Po. Në kohën pak para luftës, fillimit e luftës, ushtrisë shërimtare të Kosovës, keni qenë në Gradica, po keni punuar diku në gjeti? Une kom punu një kohë në për elektrona. Kemi pas problem, na kemi qenë gjenerata e parë që i kemi thy kuadrat e para shqiptare që janë marrë në dorë udhëheqjen dhe janë mësuar me punu me projekte. Bile edhe nxënësit edhe kolegët e mi gjeneratës, edhe nxënësit e mi, masanej shkollë teknike, më theshin mësues. Se unë i mësojsha mas shumti edhe si mësues, kur e ku marrë kush është mësues, Jezu Krishti kishit thënë mësues, si ju kanë ndihmuar popullit. Edhe mësues është një ndër titujt më të mirë. Mësues, ndjesë, mësues, natyrisht ka kuptimin e efekt. Kuptimin shumë madh, efekt. E tani, prej atyhit, kem qenë se instruktor i punës praktike në shkollë teknike. Kom punu deri 1989, qështu para demonstratave të 89-shës, kom punu aty. Kur u qelë Ferënikli, u mbyllë ajo shkollë, se ka qenë degë obiliqe në Drenas, kemi përgatit kuadrat, e të gjithë janë pranue, edhe krejt kuadri që kemi qenë instruktor aty, është pranu, se kemi qenë prej punës në punë. Vetëm mu nuk më kanë pranu, gjoja se i etiketum si në iridentista, nacionalist, nuk më kanë pranu. To familje që kanë qenë në etiketat... Në etiketat për sjellje të udhës, nuk më pranu. Më ka pranu pasrej mijen si përfaqësore bardhi madh. Për fatë mirë, aty kum pas edhe disa nxënësa të mirë, ju më tregu i mirë aty. Mas e disha gjuhën, kom rri bukur mirë me ndihmu njerëzve, më qenë si një lloj udhëheqësi në përbagjera, Gjerman, me bashkëpunu me Gjerman, e në 89-shën demonstratat aty më kanë qetë. Më thonë në atë kohë kur kanë fillu demonstratat mars dhe april, unë kom qenë aty. Keni marrë pjesë në punëtorët e asaj ku e patën fillu të dyndeshin dhe Prishtinë. Të parë demonstratat të 89-shët prej kombinatit gjitha reporteve, ka qenë reporti ju. Mirë po, ka qenë aqë mirë organizume prej grupeve punëtorëve, sa nuk kanë filtru, as nuk ka pas as një arrestim prej punëtorëve, as grupeve që kanë udhëheq, nuk është ditë kush i ka udhëheq, ka qenë një organizim shumë i mirë. Kemi shti, nuk i kemi lënë me ikë edhe ata pak sërbë që kanë qenë me një demonstrata. Po, ka qenë shënua element që ka pas edhe sërbë nësë, se ju keni rrugtu prej obiliqit prej Kastriotit dhe në Prishtinë kom. Në Prishtinë kom, unë kom qenë aty, bashkë kemi qeni me orë kënina, edhe sërbë ka pas kur bile kur... Bilifite që në kërje ka qenë një prej drejtorëve sërbë. Po, prej drejtorët me njëve, për para ma pa i kemi pas autobusat, da kemi jesë për para. Ilyas Kurteshi me helikopter në përcilke, nuk i ka lëmë në më tretu, na kemi idejnë Prishtinë, janë kurin më tretuë, disa sërbë ka qenë ata jenë që ditë, qysh sërbë të të nishën, por edhe ata kanë qenë me ne. Nuk e ndopi punëtorëve. Jo, nuk e ndopi punëtorëve. Edhe se kanë ditë karakterin dhe demonstratëve, të kanë nërmuë që është një demonstrim social. Jo, po zveshin më do, se këshin jetën me neve, e më vjen mirë, dy nxënësat mi kanë qenë të plagosën. Gjatë demonstratën në Prishtinë. Ata nxënësa më kujtohen se sot i kanë qenë në spital, me ndihmë shpejt, me intervenimet tona. Njënin prej tyne ka desht, a i Bora Moraqiqi ka desht mjak put komën, gjoja se ka betë plumin komën. Mirë po, mjek shqiptar, Bedri Bakolli, i ka thonë ati që nuk është helmus, nuk muj me të nalë Bora Moraqiqin, po ik notën. A i ka ik notën, ka ardhë edhe u shpetu sot është mirë. A i tjetëri u shëru, nuk ja kanë put komën. Nuk ja kanë put, se duke konë komë, po konë tjetër këtë, veç kësture ka pështu, dhe sot janë të gjallë. Neve në ka duhet be rujtë shumë,
edhe vizitat, edhe fotografimet, gjithë shka u duhet, mos më ronë durë tutës. Edhe ju nrujt ata në zonca. Ka qenë ndrenas e organizuar me tillë që jam shumë i lumtur që ata pa pasoja. Edhe kanë qenë ndërpunëtorë të reportet që nuk ka pas asnjë problem. Cili është mendimi juaj si pjesëmarrës asaj kohe relativisht i ri në demonstratat e vitit 1981? Çfarë jehone patën ato? Cila ka qenë kontributi që kanë dhënë ato? Unë në demonstratat e 68-s kam qenë në Gjermani. Ka pas me shumë marak që nuk kam qenë këtu. Demonstratat e nishës për mua është një revolucion që është kthy për 180 shkallë, është kthy për të mirën e t'i popullit, rrugën e lëvizjes, ka pas ndër sukseset më të mëdha pos luftës UÇK-s ka qenë të nishës. Bile një vazhdimësi. Ai ka paraprit faktikisht konceptit ndarjes nga çdo kusht nga Jugosllavia. Edhe një e dyta u thy ajo tabuja se shqiptarët nuk dinë më organizu, nuk mundin më organizu. Kështu që se fiksohen, nuk guxojnë para nuk dihet kush. Kështu që ka qenë jashtëzakonisht e mirë, si të gjithë kemi qenë kompakt. Bile më kujtohet se sot u thy ajo se edhe kur shkruajshin parolla, edhe prindin e shtishin kundra fëmijët vet, më shku më lajmëru se Allah fëmia jam ka shku. Kështu që u thy ajo. Edhe u bashkuam. Prandaj ajo ka qenë një përgatitje e parë për suksesin e UÇK-s. Ka qenë masive ndodhë, po. Edhe kërkesat për Republikë kanë qenë kërkesa që i ka mbështet shumica dërmuese e popullit. Një pjesë ka mbështet edhe politikanëve për në heshtje, me një farë mënyrë aty nuk ka. Ka qenë rruga e vetmja rrugë që me paskon Republikën, me pas fitu atë Republikën, pa probleme sot e kishëm shtetin tonë. Edhe nuk ishte pas problem. Domethënë ka qenë hopi i parë për pavarësitë plot. Po, por aty ka qenë një kërkesë fortë e protestuesve që të krijohet një republikë në Jugosllavi me gjithë shqiptarët, jo vetëm me Kosovën, por shqiptarët Maqedoninë, Preshevë, Marzi. Kështu që Jugoslavia ata i ka përdorur si pretekst që në asnjë mënyrë s'mund të luajnë ata kufet e republikave s'mund të luajnë, dhe Kosova e ka një nivel të lartë kushtetutës vitit 1974. E kënë mundu të mshefin që këta qëllimi nuk është republika, por qëllimi është në bashkohen me Shqipërinë. Edhe në gjitha dënimet që ndonë atë kohë, ndonë dënimet si pjesëmarrës në demonstrata në pozitat e nacionalizmit dhe identizmit shqiptar. Unë për fat të mirë, kom qenë në rrethën jashtë Drenicës, se Drenica ka qenë në lupën e përcjelljes shënjestër shumë më të madhe, kështu që mirë po për demonstratat të nishës u dënu vllau, u dënu në ushtri, si aktivist i demonstratave të gjimnazit, dhe u dënu 3 vjetë, 2 vjetë e gjysë, po bo një ankesë, një vetën pa fajshëm, ja është dënu edhe gjysë vjetë edhe u dënu. Na kem pos do më të mloja, për shkak se terrorizimi, nëse ato dhuna ishte shumë e fortë në ushtri. Dhe kur kesh dënimin e vllaut, ato ishin gati 3-4 qyteteve më të njohura të Kosovës. Me një grup ishin morë, edhe ishin komplet montazh që janë dënu ushtria. Njëti kallop i grupeve tjera shqiptare. Dhe ishte i Prishtinës, Gjilanit, Skënderajt, Kaçanikut, Kallmosit, gati këtë qendrave, 5-6 vjet, 7-8 vjet, komplet dënu për çështje politike, këtë montazh. Gjatë asaj kohe është thënë ka edhe statistika që janë dënuar rreth 1200 shqiptarë dhe e prorë. Mes në tyre ka pas edhe prorë, deri e prorë ashtu. Por kryesisht janë dënuar për propagandën miqësore, për përpjekje, për prekrahje demonstratave ditit 1900. Përpjekje për të rrizën. Në opinion nuk kanë dhënë fare. Në opinioni gazetat nuk kanë shkruar që po dënohet Kristri Kërkosa, dhe nuk shehet as opinionit. Në që të krijohet bindja se armata është e fortë, se është të gjithë komeve dhe komësive dhe identizmi nuk ka mund të përtojnë armata, dhe pse realiteti ishte ndryshe. Në vitet 90 ishte një atmosferë tjetër. Ato përpjekjet e vitit 1981 si kur u lanë për ma vonë dhe provojë me lëvizjen paqësore të Ibrahim Rrugovës, me qëllim që Serbia dhe opinionit bindeshin se ne kemi drejt. Që kemi drejt, ne kemi pasur gjithmonë drejt, po e drejta duhet edhe
të fitohet, manifestohet, se s'ta falë askush. Si e mendoni sot atë lëvizja? Ka qenë lëvizje që ka dhënë një kontribut si kur thuhet, apo ka qenë lëvizje që i ka stagnuar deri diku proceset? Unë mendoj që lëvizja paqësore ka qenë një blef, një falcë, se kur me paqë kërkosh të apleri. Të riguaj edhe më vonë? Po, tash është problemi se aq shumë kemë mashtru, sa liri demokraci, e ti del shtenkës për para, me liri demokraci, aja nuk është trimni. Me dy gishta për Jo, me dy gishta për pjetë, ajo është falcë. Grushti i vitit 1931 u qujtë si grushti në Verhoxhë, si marxizëm-leninizëm, dhe me vonë me dy gishta për pjetë. Veç për marrë një shambull, kujtohet aja Eva Brendlja, ku shku një verbet, edhe atëherë pa thonë një deklarat për lëvizje paqësore, tha unë kam prejarë dhe Pollake, unë jam Pollake, tha populli im Pollak është munduar me paqë, me fitu liri, aqë shumë është dëmtu, tha sa nuk ta mërmenja, më nuk i vynë as liria. Prandaj shumë vështirë keni, sepse nuk janë Serbet, edhe ruso-serbet, edhe këta slavet nuk janë nivelli anglezve, italianve, francezve. Sigur ata si muri India. India, në Angli ka qenë. Po, Gandhi, Gandhi. E tha nuk janë ta anglez. Tha se aje ka morë, po të ty falederu se ndryshe e në anglez dhe ndryshe e në këta. Prandaj edhe kur qysh nuk mune me paqë me fitu lirin. Me paqë pasive, bile. Pastaj një ndi, ata indianët indus kanë qenë në vend vetin, kuptohet, edhe ne në Kosovë kemi qenë vend tonë, nuk kemi qenë kolonistë, kolonistë sërbë kanë qenë Kosovë. Është interesant që kolonistët... Se kur du së fitosh diçka me paqë, do të ti nuk jenë vendin tonë, po provon. Nëse mundëm diçka, kështu jenë. Tërso kur jenë vendin tonë, kur e ke historinë tonë, kur ka qenë me shekuj, takon që të manifestosh me forcë atë pjesë të... Po, është problem që kjo lëvizje, na original, na që jemi vendas, na që jemi autokton, u paraqitshëm se na jemi ardhacak. Ardhacakët që kanë orë pe Karpateve, kolonistat, u paraqitshëm si janë vendas. Do më hojnë rrejshëm rullet. Edhe me vedija, pa vedije, na e bëjshëm veten që jemi ardhacak. Edhe nuk e bëjshëm veten që jemi vendasë dhe jemë zotë e këtyne troje, kemi qenë me shekuj, ata kanë orë vonë, ata janë ardhacak të vonë, janë shekullin e 7, ku di unë edhe ma vonë. Pastaj kanë ikë prapë, në shekullin 13-14, pastaj në këtyje në shekullin 20, dhe me thonë, prej vitin 1900. Me mashtrime njerëzve tonë, i kanë të gjitha shka i kanë. Dhe me thonë, me alfabet, me kulturë, me fejë, se këta e nërë pa fejë, këta kanë morë krishterizmë për jëmë në stonë, po, dhe paganë, po, është problemi, po, është problemi se nuk duhet, sikur duket, më kujtohet një shkencëtar anglez, a di, e tash ka pashkru, tha, serbet, janë i vetëmi grupë, se nuk janë popull, po grupë, të ardhur në këto, si kanë orë si lypës, kanë cakat në derë, edhe na, se i lirë gjithmonë humanitarë, ja kemi qelë derën, nëse gabon, e pranon një natë, edhe pranon notën tjetër, a i ka me të gjuj ty për dritare, sa të unë jam vizat e shpis, ti s'ki kur gjë këto. Dhe më hoj vetë popull mentalitet që i këqyrë me dhunë, edhe ti falsifikon dokumentat e thetë unë jam këto. Kjo është problemi për shkak se ne kanë falsifiku edhe dokumentat, i në kanë gjujt edhe neve në banën gjoja se jem ardhacak e ata lë vendas. Kjo është problemi pse me vedije na me kalu, pse jemi muhajgjer, pse jemi talër, pse jemi ardhacak. Kujtohet, veç për ju të rëgoj një rast. Moti kur i kanë qelë shkollat, baba jam ka kryu gjuhën sërbë. Në Këtë propagande, mësuse në kanë pasë rusë, me një mësuse, serbë, rusë, dytë ata. Dhe në dhonësat shqiptari që i kemi rujt fermën e derave, fermën e pullave, nëjse ato, dhe nuk ishte i keqë, edhe trollë
ishti kemi mësua, ata që mësojshë, ata pak mësë mësua e qekje, edhe e ofendajke, edhe gjithmonë i shtyke që ju jeni arab, jeni të ardhën këtu, edhe Serbet, edhe Roset, na jemi vendasë. E tash, migja jam, Shëv Gradica, bashkë me Mehmet Gradicën, ishen të prejkun. Se kërë shkrytar, a ishte aktivist për mi gjenarinë këtu, e thirë, i thëtë Mehmet, qështu është puna, po në më të rëtën rrugë si fëmin, shumë edhe për thëtë keni prej ardhe ruse ju, keni prej ardhe arabe, ju jeni arabi, ju jeni turq, ju jeni kështu, thëtë edhe ti e din që vi bon. Por, ki kujdes, jo me mytë, por ti e din që shme me që, aqë thëtë se kur mos s'ka më problem. E pa të regullu atë qështi, kur mos ka guzu mi thë kuj, nuk jeni shqiptarë. Se ka qenë qëfar organizimit poshtër e ka bo atë. Ka qenë programi i Mbretërisë Serbokrate Slovene që shqiptarët një pjesë e madhe tikun, të largohen, një pjesë shpërngullen në Turqi, pjesa e mbetur të asimilohet. Se shkollën gjuhën shqipe nuk ka pas, ka qenë ndalume, madje edhe në Zozve ju kanë ndalu me vetë të flasin gjuhën shqipe sa kanë qenë shkollë. Programi ka qenë definitivisht Kosova të bëhet serbe, me largimin e shqiptarëve, vrasin e atyre që ishin male, dhe me shkollimin e tyre në gjuhën serbe. Me gjithë atë nuk u arrit, në vitin 1941, pasi hynë forcat italo-shqiptare në Kosovë, filloj edhe arsimimin në gjuhën shqipe, edhe shkollat në gjuhën shqipe, dhe filloj popullit të marrë atë ndjenin e fort lirisë se shqiptarët edhe mund bashkohen. I ka përqa Evropa, i ka nda, e ka legjitimua ndarjen, mirë po është nduar të tyre që të bashkohen dhe mund të bashkohen. Kjo ide faktikisht në vitit 1990 mori kohën e pritjes historike, nga friga se së mund të luftojmë, nga friga se bëhet si kur në Bosni, se në shkatrojnë krejtë, se në vrasin krejtë, atëherë më mirë po presim. Pritem 70 vjetë dhe në fund erdhi deri te lufta armatosur shqiptare të Kosovës. Në krimtarin tuaj është një karakteristikë që e kam vrejtune, me ato librat që i kam redaktuar dhe shumë për tyri i ka botuar dhe Radio Kosova në sektori botimeve, keni një entuziazm të jashtëzakonshëm, një ndjenjë të jashtëzakonshëm për kushtimit për luftën o OÇK-s, veçmas për Adem Jasharin, Adem Legjendarin, cilët e keni thuar poezi, libre, sa e sa. Jemi populli ma me fatë në botë. Jemi populli ma me fatë në botë që e kemi, unë e kumë qujtë kërkresht, se e ka bon një revolucion. Me gjithë ata e kishtë me pashë, me lutje që përgjë e mërgova. Kë me vepra konkrete e bindi jo vetëm kombin për dhe botën për një drejtësi që për një pa drejtësi pa më paramendu me qëfarë nuk ka bon neve, me shekuj. Dhe një flemë t'il, kjo është biblek, me krejtë familjen, dhe aqë shumë kom qenë i prekun. Sa gjatë luftës, unë me krejtë familjen kemi vepru në spitalin ushtarak, me shoqen, me vajzën që ishte në shkollë mesme, me djallin që ishte në pushtet mjekësis, Gradicës, vonë tjetër, e kisha në që për luftarë, familjarisht në qenë pjesë e luftës. Po, pjesë e luftës, dhe më kujtohet një rast, një konak, Femil Ladrosi, kur ka hi, ai konak gjiu e kishte qitë në muri, e kishte virë Adem Jasharin edhe Ibrahim Rëgovën. Dhe ai po thetë më falni, mëse një losni thamësusin Fazli, kjo është heroj, tha me Ibrahim Rëgovën. Për Ibrahim Rëgovën na kem pas mendime shumë të mira, po thetë femiu, e kemi prit 70 vjetë. Por e ka pas një politikë paqësore, për çdo herë keqe më keqe, pam që s'ka kur gjë prit. Prandaj, kur e morëm vesh që për asaj politikës ti dhe metodës ti nuk do të ketë kur gjë, na u detyruam përgatit e pa përgatit me hinë luftës kem pas jetër shtektalit. Dhe ashtu original që tha Femil Ladrosi dhe ashtu është e vërteta. Kështu që mirë po me flimin e Adem Jasharit, unë e quj kry legjend, hy legjend. Unë e quj një njëri
tepër i mirë, por leqi njeri, por qysh mujti me i bind familjen, aq shumë, jo me i bind, po ata me përkoh aq shumë, por ishte edhe një shkas tjetër se ata kanë dhënë betimin, me varrimin e lehajve. Ata kanë shku vetëm baba i ti, Shabani baba i ti, Mixha Shaban, edhe Hamza edhe Ademi. Para varrit ti 4-5 vjet, se ka qenë ndaluar me varros, aty e kanë dhënë betimin që do ta nxjerrim hakën. Dhe aty e kanë marrë prej atij betimit ata nuk jam kanë dhënë. Ata e kanë rujtë atë betim dhe e kanë manifestuar. E kanë realizuar. Prandaj ky është amaneti i tij, diçka e paparamenduar. Domthonë mitologjike. Tepër është e vështirë. Unë kam pas rast një herë me lutu me 2 bashkëshortë serb, me grua dhe me burr, në bisedë kur e morën vesh që jam i Drenicës, gruaja u shpreh se jo burri, kur filloi me fol aq mirë për Adem Jasharin, diçka tepër hynjushëm, tepër madhrueshëm, ai tha, "Boll, mos fol." Tha se e din krejt bota për ta. Domethënë, edhe ata pranojnë se asi trimëri e mon. Nuk pjesë e madhe sërbëve që janë men, kokë, sërbëve që janë solidar, internacionalist, e kanë pranuar edhe pranojnë që ajo është një sakrificë e madhe për ligjin, sakrificë që s'ka ndodhur gati kërkun botë, se ka ndodhur në raste këtë veçanta. Po aty thet ai francezi kur ke këtu, thet nëse me pas, Kushneri thet që me pas medalje për paqen në botë, se çmim model për paqe, atëherë patjetër do të marrë Adem Jashari dhe familja. Adem Jashari. Në periudha e luftës që ka gjetë në Male, u ka gjetë në viset mesin e popullatës vendosur. Si ka ndodhur pastaj që u ndonë nga populata dhe ju u larguan nga? Na kemi qenë në lëvizje, Drenas në Bishk, se na dhe në Gradicë kem pas shpinë, imi kanë përgadit, sigur fati mirë që imi kanë përgadit edhe në Gradicë edhe në Drenas. Kështu që vazhdimisht, kur vishin forcat në Bishk, na dhe shumë rrafsh. Në Drenas, dhe unë nuk jam do prej familjes, dhe vëllai ishte me uqekën, unë isha me 3 familje, e kam motrën prej Likosit, bashkë aty prej Likosit, dhondre ishte nip i këtyne Suleman Selimit e këtyne Selimve, bashkë do i ka, edhe ja digjen në shpinë, në fënzimin e shtatorit, kështë që aja ishte të na, 9 fëmijë, 3 familje, dhe Likosisht me këtë popullatën, kemi hjek shumë, kemi po masakra, kemi po gjithçka, baba më kujtohet, kur i ka po që i kanë mytë me, i kanë kallë kreti, 90%, as 5-6 shpia, 10 shpia s'ken mytë këtë fshatin, tha mërë zot, të ishte Mehmeti, nuk ish bo kështu, Mehmet Gladica. Tha se nuk kemë që ke asgur, rezistenca tha është tepër e vogël, e brejke aja. Dhe me njerë mas lufte, me njerë mas ofenzime shtatorit e lëshoj zana, mu prej nervoze. Dhe në atë shtëpinë ku kom pas, i kem pas 70 musafer. Edhe punishëm spital edhe të shtëpi. 3 plagosën, ofenziva e Hadës, të predisht bashkë i kisha të zaka ta, me 3 plagosën me këtë familjen, 70 vetë, i kishëm aty. Ata për fat keq, njeni prej tyne, bashkë i shkon plagu mas shumë ti, u pushkatu të guri plakës, bashkë me migjen e Jair Ladrovsit, migjen e Femi Ladrovsit, edhe tjertë. Dhe ishte shumë vështirë. Në fund, u që ka janë në metin mal, u zbritëm në qendër, dhe në rrëthekun nuk në lanë ma me dalë pe i Drenosit. Pullata është majtë në rrëthushtarak. Në rrëthushtarak. Unë në ashtinë në burg, në mledhen krejt mashkujt, vazhdimisht në ashtishin në burg, në më të rëtëshin, stacion policor, dhe njëni për i tyne më kujtohet se sa, da dy këmnej 2 dite, 3 dite 2 net, thaj më rëzët kish me ra bomba e natës, me na mytonve, se ishin më tretime shumë loja. Tha më bërë mo, jo dhem kja aty në sërbëve aty, atë kriminelve.
po ata ikshin, njëna loshin mrena, ata ikshin jashtë. Fati madh që UÇK-ja kishte informacion dhe ata dishin si na jemi aty, zonën Peng, që nëse bombardohen kriminal, po bombardohen nazi. Po kanë pas informata dhe nato që jenë popullata dhe mos... Po, shumë, ajo ka qenë shumë kontribut i mirë dhe shpetum. Aty tani na morën me autobusa me na qit jashtë. Fillimisht u kanë nisë për Macedoni. Për Macedoni, po, na qënë fushë Kosovë, betren, në atë. Në tren, rrugës, po, kemi ardhe në fushë Kosovë, kem pagu këtë që kem pas, na kanë marë këtë, letën njoftime në pare këtë, tola këtë, shtu që jemi shku në vonë, ishte moj, veç qësish. Tani kemi nejtë ja 5-6 ditë në kampe, e u registreshëm, erdhe aty dhe ku po doni me shku. Na gati të gjithë ishë më këthy dhe e, nuk i keni kushtet më këthy, na të regu në drejtë. Nuk i një, shkoni përkosisht, jeni të lirë kur do që regulohet më këthy. Veç, për ju thomë. Atëre, e kemi shkru bashkë me shoqen, Gjermani, Suedi edhe në Amerikë. E më kishë unë të njofshëm në Amerikë. Po, mu më pyti se i kisha 9 fëmijë, 3 familje. E kishim këtë fëmijë të vëqel. Nuk ish këtë bashkët i kishim blonë në bjeshk atje, veç unë 51 gati, 50 dishka vjetë, për me mbrojt pak. Edhe të portë të dule jamni për shkak fëmijëve. Kam po thë shumë në vend edhe? Edhe kemi shku në Gjermani, atje në Amerikë, kemi shku në jugë, po ka qenë aqë keq aty në zeti malë. A fillimisht të kanë tërguar në... Një jugë shëbeave, atje, të gryka e Otrondit, a gryka po qëtu, të të Meksiko, golfet Meksiko qëtu, edhe kur atje temperaturë e madhe, nxehtësi e madhe, ishin të farë buba do aty në përbaneset, e bile thesha bërë zot, po në rrenë, se këj në kanë pru në Afrikë, në sërti Amerikë. Ku është Amerika këtu? Po dhe së është Amerika kështu. 80% ishin zëzak, 70-80% shumë pak bordë, e nuk në pëlqeke hiq. E kemi dhonë një intervist në CNN, erdhen me në bon, special me mu, unë se këmë ditë asë një fjallë, ka pak më kanë di mu vojza, ishte vojza më pak që dike anglisht, e djallim kishme jetë konkret, e unë e fola gjermanisht, ishte pak që po, edhe e këshin mora të intervist, e këshin inqizu, e kanë shumëzu me troka, shumicën ja kanë dhonë njerëzve dhe kanë diku shumë aja personazh, se unë e krahasova Miloševićin me 2 kriminalët më të mëdhenj në botë, në luftën e dytë botërore, me Hitlerin edhe me Stalinin. Por thash, më shumë është Stalin se sa Hitler. E ju i pëlqeja shumë, edhe atë intervistë e kanë pas publiku shumë. Kjo ka qenë. Pastaj ku jeni vendosur më vonë në Amerikë, në cilin qytet? Na kemi nejtë 2-3 vjetë aty, mas 3 vjetë kemi ardhur në veri, për shkak klimës. Aty ku më fillu me shkru prapë. Si me vazhdu... Keni fillu shkrimin edhe botimi? Edhe botimi për jatishe. Po, në vjeshen e parë, kur e kom botu, e kom pas dërgu për mes internetit, e botu në internet, edhe më falenderu. Prej gëzimit, më shënë si të latë kasha, e më thanë, fëmi, që këpë kohën? Thash, 2 herë kom kajtë për shkrimi. 1 herë në Gjermani, kur kom qenë, ato vjershat që bote ishin të mira, me qëshin, së më isha më dojtë. Edhe aty, thash, prej se u ditë kur, më nuk kom më nërë me shkru. Kështu që vazhdimisht, që kom orë dheri satë. Keni botuar dheri tani 20 tituj të veprave ndryshme, janë kryesisht përmbledhje me poezi, pastaj publicistik, mes një publicistikës keni atë strateg botën e anekdota që është prit mjaft mirë dhe që është një shpoti politike, jo vetëm e Kosovës, por edhe të gjitha atyre shteteve që kanë dhënë, nuk kanë dhënë si duhet, por me një farë mënyre e kanë pranuar gjenere status quo Kosovë. Çka mund të na thuash në përgjithësi për angazhimet tua letrare, poetike? Po, vetëmja metodë ka qenë metoda e Fajkonicës edhe Nolit. Ku mënu, jo munduar të vazhdoj rrugën e tyne, njëkohësisht edhe fiqtes, si ata quhet ndryshe edhe Homeri shqiptar. Une më kujtohet si sot punoja me
në një dom. Më thonë, ta kreshtimtarët kanë lënë ma shumë përshtypje se tjerë. Pra sy se kanë pas shumë të hollë sensin e kritike se shpëtisjes, satirës. Që të munduan në këjshëm se kanë shkru pak, kanë lënë pak shkrime, sidomos këta veprimtarët e Amerikës. Një për këta kanë nga ma shumë edhe për çështje politike, kanë nga se sot që kanë lënë ndërshkrim. Nuk janë kushtet për ndërshkrimi atëherë, tash kishën kushte më të mira, për shkak të internetit këtu. Ju munduar përmes anekdotave të i krahasue dhunimin me bisha këtu, me pseudonime, alegorie, këtë, dhe vetë një metodë për mu shpreh, mu ka go pak ma kapshme, njëkohësisht ju munduar të rinjolli poezin si prozë poetike në formë prozës, me një metodë pak si vetë veçantë, pak si tre, soja ku ma rrit të shofim. Mesin disa fjallë. I kam shkruar dhe i kam botuar me mjetet mija, dvarfra, sepse unë na që kemi shku mas moshës 50 vjeqare, nuk kemi mujt me kontribu, as mu integru atje në Amerikë, fëmit po, shumë mirë, edhe kom pas fat që fëmit janë shkollu të gjithë me fakultet, punojnë, ndërsa ne që jemi fleju për ta, se kemi mendu gjithmonë mu këthy, por që metën po zhagitën për shkak punëve se s'po shkojnë që shpo kemë dëshirë. Mirë po, kemi arrit unë me shkru dhe me botu 21 vepra, prej 20, letë jetë dishka në i shkrim, në i fjallë, në i citat, ka orë kohë të liga për ne, ato që ka kemë menu të gjithë dhe nuk ato që ka e kemë prit, nuk po mujtë të aksojmë, nuk po mujtë të realizojmë. Po nështë është kjo një proces që vazhdojnë se jo çdo popull, jo çdo herë mund të lirohet për një herë. Ne u liruam faktikisht prej Serbisë, mirë po këtu Serbinë zëvendësuan forcat e UNMIK-ut, në radhë parë administratë e UNMIK-ut, që ishte shumë heterogene, kishte në të mes edhe Rusë, edhe Slavë, edhe Polak, edhe so pjesëtar të kombeve tjera. Dhe 20 vjet nuk janë shumë për një popull, për një shtet që delin nga një rubri shekullore. Ne kemi dal nga rubria shekullore, jo vetëm sërbe, po edhe turke, bizantine, romake. Po ju vazhdimisht një treguaj pa knaqur edhe shumica dërmuese, edhe krijuesve, edhe shqiptarëve kudo që janë, se proceset nuk kanë shkuar me shpejtësi, apo kanë stagnuar. Unë mendoj, mendim imi personal që truni i kombit me qëllime të caktuara është dal jashtë. Është për zonë jashtë. Prandaj, vetë një rrugë është ribashkimi i popullit shqiptar, ribashkimi i trojëve dhe ribashkimi i popullit, aktivizimi i diasporës. Diaspora është truni i kombit, i cili me qëllime të caktuara është për zonë jashtë. Unë që kemi mujt me vrejt, deri tash kur njëherë nuk ka shkru ma shumë ky popull për vetë vetën. Edhe një shtresë, kur njëherë nuk është ngrit aq nalt ideali për pavarësi. Prandaj, na metet me punu shumë. Na metet me punu shumë. Na metet që ta bindim popullin rrugë të drejtë. Dhe udhëheqja të mbledh men, t'i kthehet popullit, t'i kthehet bazës. E vetë një rrugë, na duhet ta ndjekëm rrugën e izraelitëve. Ata mas shekujve kanë mund përmes Amerikës të kryojnë shtetin e vetëve të bashkohen. Ata i paguajnë i vetëmi popull që i paguajnë 3 tatime. Paguajnë tatimin e për veti, tatimin për shtetin ku jetojnë dhe tatimin për shtetin e vetë. Ata shtetin e Amerikë jo për tatimin e Izraelit. Plus ja u ka leju i vetëmi popull që ja u ka leju Amerika me pagu lirisht në zhërëllëgëri. Se cili pagun... Lobi izraelitat jo është ndër më të fortë në botë, ka ndikim edhe në politikën amerikane. Ndëgjo, po që aty problemi, që veç po marrë një shambull, në Drenicë u prish një kullë aty në Abdyllave, e kanë gjetë atë yllin e Davidit, yllin izraelit. Do më thonë që na jemi popull që më shumë ti i përngjojmë bile gati edhe si gjenet Izraelit, e kemi kohën kultur do të kthejmë revolucionin. Bile në librin e fundit, e tham një thirrje, thët,
po thrasin eshnat prej dheut, po thrasin shpirtat prej qilit, dhe thret toka, thret qilje, thret dilje, thret lukja, që të bashkohet këtë fëmijët e shqiptarët e botës. Jashtë edhe mrena. Se cili mergjimtar nga diaspora, thët zemrën e shpirtin e kam këtu, se u veç trupin e kam këtu. Do më thonë që aqë jemi të frymëzum, por na duhet të kemë përkrahje. Veç po e marrë një shembull, kur është bërë regjistrimi i popullatës, këtu, unë kisha problem prej atje të gjithmonë regjistru si shtetas tuajt. Në Amerika e lejon 2 shtetësin, dhe kur erdha bisedova me njerëz të në registration, tha ne kemi urdhënesën ata të cilët janë përmi 2 vjet në altë mos të regjistrohen këto shtetas, shqiptar. Domthonjë qysh ne ndalon, qysh më janë ndalu njerëzve tonë të kthehen trojet e veta. Qysh mos më regjistru popullatën tonë si shtetas tuajt. Qysh mos më pasën atë drejt për votimin. Përmes i vetmi popull në botë që nuk ka drejt votimi. Nuk organizojnë votimin përmes internetit. E kjo, do më thonë, na me vedije, pa vedije, po udhëheqim një politik anti-shqiptare, kundra vetë-vetit. Prandaj, pa tjetër duhet kthehet besimi në popullat, kthehet besimi në kamp, në shtet, në bashkim kombëtar, vetëm bashkum mund t'i qëndrojmë. Po sa ka mundësi t'i rezistoj diaspora asimilimit. Kur dihet mirë se një gjendje e tillë ka ekzistuar edhe në kohën e perandorisë osmane, shqiptarët kanë shkuar në Turqi me mijë, me miliona. Dhe nuk kanë shkuar që të bëhen shqiptar atje, po atje ju kanë shtuar kusteve tjera dhe sot janë turq. Po këta që kanë shkuar në Amerikë ose në Francë, në Angli, faktikisht në Francë masoj për në Gjermani ka më shumë, edhe në Evropë, brezi i tyre, brezi i dytë, i tretë, një pjesë e madhe e tyre mjerisht nuk asimohen gjuhën shqipe. Sa ku më vrejt në Amerikë, i vetëmi popull që mas pak t'i asimilohet dhe mas shumë t'i jemi të organizuar për me mbajt çështjen kombëtare edhe me mbrojt vetveten si shqiptar, jemi në shqiptarët. Përbës Izraelit. Mi për kohët e fundit bukur fort është zbe kja punë për shkak politikës destruktive brenda që po udhëheqet. Edhe pa tjetër duhet kthehet besimi. Pa tjetër duhet të prihet nga brenda, sepse besimi Amerikan kanë besu shumë se na jemi sikur që ka qenë Faik Konica. Veç për marrë një shembull, Faik Konica kur ka vdek, Fanuli edhe Mithat Thrashi, kanë bo kërkesë që t'i kthehet trupi dhe është varru se kalon me shkrim epitaf, amanet që t'i kthehet dhe varru se në Shqipëri. 2 vjet e kanë marrë në frigorifer trupin e tij, nuk e kanë pranuar në Shqipëri. Kënë që aq ka qenë. Kjo rrejtje nuk banë me egzistu më. Tash në koha. Tash na kemi qelë media. Jemi drejt lidhën me vend. Kemi internetin. Kështu që kanë kushtet ideale që na mos mu asimilu. Po, asimilimi i qetë është ndryshë. Asimilimi përmes arsimimit është asimilim që nuk lën kthim prapa. Gjenerata që e kryen shkollimin edhe studimet në gjuhën angleze, e mëson anglisë në nivelin arsimor, nivelin shkencor, e fëmijët e atyre 2 prindrëve, kur flasin shtej anglisht, aty veç është fakti i kryer asimilimi. Shqo, unë jam me fat se vajzat e mia dhe fëmijë mi të 4 që i kam të 4 janë martu me shqiptare të Kosovës. Nuk ka lidhje me shqiptare. E tash, kur kom qenë një specializim të shkurt, një ojtë, e i kom pasë muslimanët shumica ishin kontë martume me Sërb, në bisede sipër me ta, para se me kresit lufta në Bosnë, ju kom pas thonë, kështu në bisede shoqënore, thash, ju i pas një lau durt. Pse tha? Thash, pse jeni të përzi me ta, dhe kemi pas grindje familjare. Aja Serbia kundër burrit vetë, dhe më honë që katastrofë. Deri tash ne kemi rujt pas tërtinë etnike, nuk kemi martu, si mi përzi. Mos të prishet, kjo është mos të asimilohemi përmes atyne martesave, se martesat janë mas shumë ti përmes martesave asimilohemi. Ose linë brezi 2 kombeve, edhe për marrë një shembull. Po, marrë një shembull, një menaxhere që ne ka menaxhu neve kur i kemi shku në Kodheq, kishte qenë e Kroacisë, para 150 vjetë kishte qenë e shorë në Amerikë.
Dhe tha, jo, unë jam që 150 vjetë, alo e konsideroj vete se jam kroate. Mërë men. 150 vjetë, 4 gjenerata gati. E tash, edhe na, mirë po, kohët e fundit, kohët atil që për 1 gjenerat asimilohet. Edhe nuk e fletë Shqipen. Sidomos në Zvicër, në Gjermani, në Evropë ka shumë më shprehur ashtu. Po, edhe një e keqe modhe, se ata shfrytëzojnë intelektin, punën, edhe në vërtet na konsiderojnë dhe na paguajnë shumë lehtë. Për shembull, shkon punon ai si doktor apo si inxhinier si e paguajnë gati si punëtor fizik. Sepse nuk i ki sa dush thush se demokracia është e mirë, prap kur je i huaj, ai konsiderohesh në vend huaj, nuk e bë pa shpinë, ato janë ato shënimet e pshefta që nuk ka besim për me qitë vend e kyç. Për shikuesit të Vedilit, që nëftoj se shkrimtari, poeti, publicisti Selman Dervishi deri tani ka botuar këto libra. Fluturoj Shqipe në vitin 2000, Epopeja e Liris vitin 2001, Gëzon e dritën në vitin 2002, Flak Triumfi, pastaj Lule Kosove, Ktheu përsëri, Thret një zog, Shqipe, Ag pranver, Tokë e qiell, Liri Kosovës, Popull Kombi, Nën Ojloke, Gjallë Shqiptaria, Hyje Diellore, Riliri i Trollit është së bashku me Gjergja me Adema, 2 librat e fundit, pastaj 3 vëllime me anekdota të quajtur Strateg Bota në anekdota. Kjo është krijimtaria jashtëzakonisht voluminoze e veprimtarit, në radhë të parë poetit dhe shkrimtarit Selman Dervishi. Pas gjithë kësaj pune, a mendoni se ja keni dalë borxhit poezisë dhe ardheut, apo nuk do ndaleni derisa të jeni gjallë? Unë mendoj dhe ndi një kontribut shumë të vogël, modest, kjo që ju munduar 50 vjetë veprimtari. Nikosisht, fati maj mirë imi, është se 70 vjetori i lindjes ime, e festoj 70 vjetorin e lindjes, e jetësime. 70 vjetorin me 20 vepra letrare. 550 vjetorin e epopes të Skënderbeut. E festojmë 150 vjetorin e 40 vjetë shqiptarët Prizrenit. E festojmë 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, krye me Ismail Qemolin edhe me Hasan Prishtinën, që ka qenë Hasan Prishtina i pari. Dhe tash krye legjendën epopejnë e UÇK-s, e cila në dha fond, në kthej fomën, në kthej besimin në popull dhe në botë, dhe me përkrajen e superfuqive, e superfuqisë SBA-s, kontributin e diasporës, dhe veprimtaria e çdo veprimtari shqiptar, që e vitën shqiptar, kur një herë nuk mundemi me plotësu amanetin e njerëzve të cilët janë fliju për atë. Dhe flijimtarve, shkrimtarve, shqiptarve, adhetarve, që nuk ka vend në botë që nuk ka shqiptar. Nuk ka vend në botë që nuk përna vinë mesazhe se na jemi me ju. Dhe prandaj jemi të obliguar dhe ndi pak kur një herë nuk muj me qenë ignoqë në diçka, nashta do fjalë jetë, por nuk muj më ndalë. Nuk muj me premtu kur gjë, sa të mundem këtë të punoj, për jetë deri në vdekje. Natyrisht. Krijimtaria i bën ballë realitetit, i bën ballë monotonisë, një vetë njëri që është element krijimit, sidomos kur shkruan për Adheun, për Kombin, për aja është një rinjallërim, aja është një rinjallje e njeriut. Aja man, bile veprimtar shpirtëror që i mon njeri një rinjallë e përtrim. Po, kështu që unë e një vetën çdo ditë, kur lexoj ka 4-5 orë, 6 orë, ndoshta edhe 10 orë në ditje, në këtë kohë, mas 70 vjetë, nëse nuk muj me qitë bile një citat, diçka të re, nuk jam me kënaqur. Thëmë s'kum bo kur gjë. Domethënë që veprimtari nuk prije me lënë zhurmë, çdo herë, çdo ditë, çdo kohë, mendimin me diçka të re, se sa më shumë Rifat Kukaj më kalon një fjalë, sa i ka qenë shumë i Zoti, 50 vepra, thet kur lexoj shumë mund krijosh 3. Domthonë sigur motori e generatori. Motori e tërheq, ndërsa generatori prodhon. Domthonë ti e tërheq
lexon, kur të kalkulohet mendimi, atëherë dalin mendimet e reja. Sa më shumë ka informacione, as më shumë edhe zgjedh vetën e zgjedh modelin e prodhon. Kështu që kjo është puna. Nuk mundem më nalë. Thash Zoti e na punon shëndeti ju edhe neve. Edhe ju uroj sukses. Unë nuk mundem as një ditë me lëshu Radio Kosovën për lecu. Tash edhe TV Dili. Dili është regjallëria këtij edhe jotë. Na veprimet tona janë të atilla që mos bëhet një eklips, një terrë. Se kur po shkruaj ka herë një realitet, e këto mediat nuk ju pëlqen realiteti, e vërteta mos me dalë. Mirë po, nuk ka orë koha. Mos aty dikon del, realiteti s'mundet mundon. Po duhet mundon, do të më qenë të atillë që me nxjerr realitetin, me publiku, me vërtetu, me shkencë. Realiteti për ne është jashtëzakonisht i mirë. E zdrit edhe terren. Ata po thojnë error, po terror, të gjitha këto i zdrit vetëm veprimtaria. Puna shkencore dhe puna njerëzore. Dhe për fund bisedës, për hir të shikuesve të TV Dilit, ju bëjmë dije se Selmon Dervishi në krimtarinë e tij me 20 vepra letrare ka krijuar një stil të veçantë, një stil të lëvizjes së fjalëve, të fjalëformimit, të sintagmave të ndryshme, të frazeologjisë. Dhe nga fjala është sikur gur dhe bëhet mur, me gur bëhet kalaja, guri, kështella e ka elementin kryesor ndërtimit gurin. Dhe bashkimi i qindra gurve, i mira gurve, i miliona gurve bën kështellën. Është sikur edhe ajo që thuhet në popull dhe thuhet me mençuri të jashtëzakonshme se një kokër e vetëm nuk e mbush hambarin, por i ndihmon kokra tjera të mbushin. Dhe ju keni mbetur një idealist i lirisë, një idealist i papërmirësueshëm i lirisë, i bashkimit shqiptarëve, gjithni i frymëzuar nga ndjenja detare, gjithni keni shkruar dhe shkruani për këto segmente, por edhe keni kritikuar dhe kritikoni. Kritika ka qenë vazhdimisht e ashpër, por është kritik konstruktive, nuk është me sharje, me fyrje, por është kritik e cila për ata që kuptojnë është kritik shëruese, se t'ja kritikosh veset njeriut, do thot ai të bëhet më i mirë, t'ja kritikosh veset shoqërisë, do thot shoqëria duhet të reformohet. Dhe në gjitha etapat e caktuara të historisë ka pas krijues, të cilët kanë kritikuar pushtetin, kanë kritikuar mos punën, kanë kritikuar vanitetin e në mesin e atyre, në kohën tonë, sidomos për to që po flasim sot, jeni në mesin e kritikëve që nuk keni kursyer kurrë, por nuk e keni fyer, as nuk e keni shantazhuar askën. Po ju munduar me një kritik pak më konstruktive është ajo, konstruktive, me krahasime, me sarkazma, me satirë, sarkazme, nga një cinizëm se jo. Cinizëm se jo, vetëm se kritika është përmirësim. Nëse të na thojnë, nëse dënë mja thy kokën njeriut, me shkatru, hajtë birë të rritë menja. Edhe veç ja rej shpinën, edhe derin në ndek. Nëse dënë me përmisu, duhet të metat, pengesat, të metat e ti me ja kritiku dhe me tregu rrugën e drejtë. Prandaj kritika është e vetmja metodë që njerëzit i kthehen rrugës drejtë. Edhe sa ju munduar, edhe sa kom arritë, sa e kom plotësuar, do të tregoj lecuesi. Do të tregoj në këtë mënyrë edhe javën që vjen me siguri do të organizohet një program i librave të Selmon Dervishit, edhe nuk është saktuar koha, por ndërkohë opinioni lajmërohet për atë program, ku këto libra do t'ju jepen me dhe më tepër lexuesve dhe do ta kenë ndikimin e vet utilitar, ashtu si kur e ka ndikimin çdo krimtari. Për këto që biseduam, Selmon, faleminderit shumë. Dhe faleminderit edhe për juve, ju uroj sukses, ju uroj shëndet mirë, ju uroj përparim dhe ju uroj çdo të mirë. Dhash Zoti, jemi sa më afër krejt shqiptarët armon rrugëve të kësur dhe kemi veprimtari dhe veprimtar që gjithçka japin për çështjen kombëtare. Gjithçka.
Të respektuar shikues, kjo ishte biseda që zhvilluam në studion e TV Dilit me veprimtarin, shkrimtarin, poetin, zotriun Selman Dervishi. Miru pafshim në emisionet e radhës.